Më 29 shtator do të nisë sezoni 2 i Sunday League Albania, lojë së futbolit 9 kundër 9 që luhet për amator. Pas suksesit që pati në sezonin e parë, këtë herë janë rritur jo vetëm skuadrat që marrin pjesë, që kanë shkuar në 34, por edhe emrat e njohur që marrin pjesë. Kjo është liga, po themi, e ish futbolistave, ose e amatorve, ose e personave që janë shumë të pasionuar në basë futbolit. Kemi si vjetë lojtar ish profesionist që marrin pjesë, unë përmend Redi Jupin, Sajmir Patushin, Andi Lila, Ajer Zeqiri. Po kush janë risit dhe formula se si do të shpallet kampioni? Si vjetë, risia e parë që do jetë, është që luhet për 4 kupa, nuk luhet për 1 kupë. Kupa e parë është që nga vendi i parë deri në vendin e 8 të grupit A, do të bëjmë play-off me nga vendi i parë deri në vendin e 8 të grupit B, dhe cila do të nxjerrë fituesin e kampionatit, po themi. Kupa e dytë do të jetë nga vendi 9 deri në vendin e 12 të grupit A, me vendin e 9 deri në 12 të grupit B, e cila do të jetë kupa e dytë. Kupa e tretë do jetë nga vendi 12 deri në vendin e 16 grupit A, me vendin e 12 deri 16 grupit B. Kjo është kupa e tretë dhe kupa e fundit pasaj që do jetë kupa mirënjohjes, do jetë kupa e dy vendeve të fundit, grupit A dhe të grupit B. Ky format i futbollit amator është kthyer në atraktiv jo vetëm për ata që marrin pjesë, por edhe për tifozët. Me tifozët vjet kemi qenë shumë të kënaqur. Kanë ardhur, kanë mbështetur ekipet e tyre dhe e kanë përqafuar çdo lloj rezultati. Si vjet po shikojmë që një muaj para se të fillojë kampionati kemi ditë për ditë miqësore, ditë për ditë njerëz që stërviten, ditë për ditë, kështu që presim shumë më shumë këtë vit krahasim me vitet e tjera, me vitin e kaluar.